Problematikës së përmbytjeve në zonën e Shushicës prej prurjeve të shumta lumore, gjatësinës së dimrit duket se do t'i vi fundi. Punimet për ndërtimin e pritave lumore në dy anët e Shkumbinit janë drejt fundit. Kryebashkiaku Gledian Latja, i shoqëruar nga drejtuesi politik i Partisë Socialiste dhe Elbasanit Damian Gjiknuri, kanë parë nga afër ecurinë e punimeve. Kryebashkiaku theksoi se pritat e kanë dhënë rezultatin e vet dhe gjatë kësaj periudhe ndërsa bëhet fjalë për një investim që lidhet edhe me projektin e automotoparkut. Këtu Damian jemi tek prita lumore në Shushicë. Jemi është 2.2 kilometra prit lumore, e cila në fakt është krau tjetër i automotoparkut. Është krau I cili kemi pas problematika të vazhdueshme për shkak edhe të përmbytjeve që kanë pas tokat bujqësore, por edhe për disa investime që janë bërë kryesisht afër rrugës Shkumbinit. Është një investim I shumë kërkuar nga banorët, por edhe që I shërben një projekti të madh që është I gjithë sistemimi I lumit Shkumbin me prite lumore. Kemi filluar punën para më shumë se sa 6 muajsh. Jemi në përfundim tashmë të gjithë këtij investimi të madh. Pritat lumore thjesht kanë mbaruar nga të dyja krahët, po bëjmë vetëm një sistemim të vogël, një mbyllje tek pjesa poshtë varrezave të qytetit. Është segmenti I vetëm që na kishte ngel pa u mbyllur, pa u bashkuar me pritat lumore. Do vazhdoj aty ku po punohet. Aty jemi tani, ai është kantieri I fundit që punon dhe mbyllet të gjithë pritat lumore në e cila prek drejt për drejt Elbasanit, qytetin e Elbasanit. Me gjithë shirat që kanë rënë gjatë kësaj kohe, ka treguar që pritat e kanë dhënë, kanë qenë efektive, kanë dhënë rezultatin e vet. Është krijuar një ekosistem goxha I përshtatshëm edhe këtu. Lumi, pavarësisht gjithë egërsisë që ka pasur këtë pjesë, pasi është edhe pjesa e harkut, ka qenë I stabilizuar gjatë gjithë kësaj kohe dhe realisht kjo është një investim I cili shërben edhe për qytetarët për të hecur për shëtitjen gjatë pas ditëve. Pas në parë ne kemi nisur pjesa tjetër e rrugës ajo të cila prek automotoparkun, projektin e madh automotoparkut tashmë ka përfunduar drejt fundit, po ka krau tjetër I qytetit. Është drejt fundit, shfrytëzohet tashmë nga gjithë banorët edhe për ecje dhe për shëtitjet e mbasdites, pasi është edhe në ajër të pasër buz Shkumbinit. Por ndërkohë edhe kjo është një projekt I cili vazhdon deri poshtë në Byshek dhe me investimin I cili po merr jetë dhe besojmë se këtë vit do të marrë jetë dhe bypassi me fillimin e punës, por edhe me urën e Byshekut, e gjitha kjo kthehet në një zonë urbane të mirëfillt dhe kjo pritë lumore pasaj shërben edhe si shëtitore. Do të bëjmë edhe projektet për ta kthyer një shëtitore të mirëfillt. Gjiknuri e vlerësoi si një punë gjigande, e cila shërben mbi të gjitha edhe si një hapësirë për të shfrytzuar nga vetë qytetarët. Qytetarët kanë mundësi të shikojnë një pjesë që mbas së syrit të tyre nuk I zë për ditë. Po që është një punë gjigande, që si shikohet vetë, pra është komplet një strukturë e re me prita, në të gjithë kraun, le të themi nga krau I Shushicës të Shkumbinit, që e tha dhe vetë kryetar, jo vetëm mbron tokat këtu dhe sistemon lumin, kuptohet e lidhur dhe me atë veprën e madhe që do të ketë Elbasani që ka të bëj me automotoparkun dhe gjithë shërbimet që lidhe me të, Po njëkohësisht do t'i japi një hapësirë rekreative Elbasanit, sepse këto prita do sistemohen dhe bashkia ka një plan për të bërë edhe pjesë si një shëtitore ku të gjithë qytetarët, qoftë ata që kanë që bëjnë sport, ata që duan të ecin, do kenë një hapësirë jashtëzakonisht të madhe për ta shfrytzuar kurdo që ata duan. Kjo është një nga zonat e bukura të Elbasanit. Mjafton të shikoni peizazhin me këto malcitë që janë përballë me këtë lumë mrekullueshëm, të gjithë të shtratë të bukur të lumit dhe është zona le të themi që mbas këtij investimi dhe me bypassin patjetër do të marrë një zhvillim të jashtëzakonshëm. Sepse këtu dhe ari është më I pasur, natyra është më e bukur dhe do ketë shumë aktivitete të cilat janë më bindur, do lidhen edhe me aktivitetet ekonomike zinxhir që do kryej automotoparku. Domethënë është tamam me e the shumë bukur që do të hapen hapësira të tjera për zhvillim. Njësia ju e administrative lutfi do ketë përfitim të jashtëzakonshëm, jo vetëm për sepse bypassi do të kaloj dhe do të lidh. Po nga ana tjetër kjo gjithë kjo hapësirë që është jo vetëm në funksion të mbrojtjes, por mbi të gjitha do të jetë hapësirë rekreative. Investimet e Bashkisë së Elbasanit me ndihmën e qeverisë shqiptare janë shtrirë në të gjithë sektorët.
duke sjell jo vetëm një transformim të qytetit, por edhe një jetesë më të mirë të qytetarëve.